A mendon ti që një budalla kanë me shkollë Roli i servilit nuk të shkon, po ta them dhe një herë. Servil. Kur jo, s'ka nevojë për mbrojtje dhe ti e mbron, po i servilosesh. Jo, s'është e është. S'është ai. S'është se. Lojtari ma me logjikë tha. Për mua. Ja tha Miri. Miri. Se ishte tu bisedu kështu gjë këtu. Hajde, mirë, hajde. Tu me mua, gjë këtu. Lene tha se ti. Ja tha Miri, ky Rogeri tha që është më me logjikë. Oh, budalla me logjikë s'ka pa ne. Ngeli ai, jo po filloi dhe e thashë, goditja e parë. Mbaroi. Sa rëndë është ai, pasi flet me mua, fillon trulloset. Ti aty, aty ti je? O, tashi, direkt pas teje. Dhe sa të shkoj ti, e goditë ti mrapa Laliot. Fop! Ti me të mirë indicien, tak? Ti të mytë, e? Po, i kam falur unë për ty. Prandaj ka ardhë me logjikë. Jo, jo. E pas ke griq krejt. Ai, këtë e ka frikë kështu si mortja, më nga. Morten, e ke parasysh ku e ke frikë? Po, e? Se ça ka ky, se ça di ky, vetëm ky e di. Do më thënë ky dhe ai. S'mund të them unë ty e, që pak. Ça mendon ti se ka pas te Pandora? E di, Vetëm bashkim lojtarësh. Bashkim lojtarësh. Dhe kë mendon që ka bashkuar? Kam frikë se mund të ketë bashku ose me veten ose me Selin. Kë? Mu. Ty? Po. Po ty atë dhe jashtë, e? Pa të gënjy. Po e di se më do jashtë, po. Nuk e di, nuk e kam ide në botë. Mund të jetë me Selin 100%. E ka bashku me Selin. Atë punë kam unë. Atë punë kam unë. Atë punë kam unë. Atë punë kam. A, da. Profesori i matematikës. Sot nuk e di pse po ne jem shumë i frymëzuar, do e sakatoj Selin. Të e mys. Unë s'kam.